Në Gjirokastër nuk ka më zjarre. Betija me flakët në këtë qark përfundoi edhe pse fatkesisht me një të vdekur. Megjithatë, Ministria e Brendshme thotë se është në gatishmëri, pasi temperaturat e larta nuk përshëndojnë ulje të ndjeshme. Nga ana tjetër, në qarkun e Vlorës, Karaburuni vazhdon të digjet dhe Pasha Limani është në gjendje kritike. Natë e mundimshme ka qenë në Pasha Liman, në orën 8:30 të mbrëmjes, ne e konsideruam të fikur zjarin mbi Pasha Liman, pra nuk kishim vatra aktive. Në orën rreth mesnatës, pas mesnatës, ka shpërthyer një zjar i madh mbi bazën e Pasha Limanit. Era favorizon flakët dhe vështirëson punën e zjarfiksve, të cilët po përdorin edhe helikopter për shuarjen e flakëve. Ndërsa një grup tjetër ndodhet në fshatin Delisuf, ku flakët janë shfaqur sërish. Në vaun e Dejës kanë mbetur vetëm disa vatra të vogla në fshatin Cukal. Pashtu dhe zjarri në Fusharrës nuk duket të jetë i rrezikshëm dhe Ministria e Mbrojtjes thotë se po shkohet drejt shuarjes së plotë. E njëjta situatë shfaqet edhe në Selisht të Dibrës dhe në Zogës të Skraparit, ku situata po mbahet nën kontroll pa rrezikuar banesat.